Kur të rritesh ki me knu rock, apo se ke vendos çfarë zhanri të pëlqen më shumë? Nuk e di unë farë kongë ku me këndu. Alo, se din. Ju. Se unë, këtë unë muj edhe tash me e bo një kongë për kur rrit na i madh, me ma këndu kujtimi, edhe tani unë me majtën, Që kur të rritesh ti i madh, Po, ma qënë edhe unë tani kur rrit na i madh me saj edhe e këndoj, unë muj edhe qashtu, po ai njëherë si kina thonë, do të mi thonë për me ma bo qashtu. Po, ani ti ka dal dale. Po. Një herë kongë për fëmi, kur të rritesh pastaj kongë për të rritun. Me rëndësi është mos më dorëzu, me punu shumë. Kush po të përkrah ma shumë në muzikë, babi a mami, kush është ma shumë me ty? Ma shumë, të dytë janë ata A, të për herë. Vinë, po. Bravo. Ma shumë kështu babi, se babi për shembull mund, ai non, për shembull, nona nuk mund, se nona ka puna për shpa, babi është pak ma shumë se, Ma i lirë, se ai, për shembull, ma i lirë dhe mund mu më qu me këndu e kështu. Po se mami ka me kujdes për hanën, se është e vogël, e babi tani kujdeset pak ma shumë për këtë, me dërgu ty në për koncerte, në Se për hona këto. nuk kanë kopsht, më kanë kopsht hona, a më kanë edhe nona ke shardh këto. Po, hona nuk kanë kopsht, se kena nalë, tash po do në një para shkollor, Au, sa a më mirë. njëherë ajo rrin në shtëpi me nonën, nona e kalon punën më kujdes për neve. Bravo, pa nane e mirë. Shumë, shumë, shumë për qafoj e nanën kur shkoj te shtëpia. Ka lanë punën e vet për me u kujdes për ty dhe hanën. Është një super nanë që po ju jep edhe dashni edhe kujdes, po edhe po ju përkrah me ndjek ëndrat tuaja edhe ty edhe hanën. A kemi ndihmu hanës me bë detyrat kur të jemi parashkollor? Po, e ndihmoj. E, okej. Me ndihmu pak ja letan edhe mamit, nanës punën. Po. Okej.